Sot për shembull në këtë aktivitet filan jam unika ishte veshur shumë keq, ka shkuar takile, mund vjen keq faktikisht. Ti shkuan, po kjo është e vërtet. Gjithmonë është krijuar ideja që sa më larg gazetarëve ti jesh, aq më interesant bëhesh, aq më enigmatik e tjerë. Po shumë s'kam bërë unë asnjëherë. Tre kalamaj me vete, burrin me vete dhe bagazhe, tipi dhe makinës kam qenë në zbor. Unë për veten time jam dire diskriminuar. Fatin tim dorë ka kryetari i partisë dhe nuk guxon. Që nga hyrja në shtëpi, hyri burrin në shtëpi, guxon burrit të bëj sos në dibër sepse është çdo gjë në funksion të gruas. Meshkujt e kanë me hapa galopant, po themi xhelozin, domethënë duan më shumë se ç'. Ndërsa grat kanë përshtypje janë një çik më të mbledhura sepse kanë aty rrethit vet familjar. Njerëzit vlerësojnë më shumë fjalën e një gruaje sesa fjalën e disa burrave që janë pa. Grat që janë forcë madhe, aty ka drejtë ajo që thotë janë forcë madhe se grat janë të tmerrshme. Monica.